Për Zotin e lum, sot gjejmë njerëz që i bajnë disa mëkate. Vallahi zemra e tij është përplot dashni për Zotin, përplot dashni për të mirën, përplot dashni e respekt për njerëzit. Vallahi gjejmë njerëz. Vallahi sot jemi tu pa fetarë që i bje Zotit 5 herë në ditë, po zemra e tij është plot mllef, plot inat, plot urrejtje, plot sarkazma, plot gjëra që dëshiron me të eliminu, edhe është duke prit me gëzimin më të madh, kur po e ban një gaf, kur po gabon, edhe me të publiku. Edhe bile me sponsorizu publikimin, që sa ma shumë shiqime dhe klikime me i pas. O musliman, ty ben shkofshin xhenet, valla bila talla, me qëtë zemër, me qëtë shpirt, valla bila talla, nuk ka xhenet për neve. Po xheneti është i qatij që i ka thonë Muhammed Mustafaja, ky e ka një gabim, një me e ka një gabim, amo zemrën e ka përplot dashni për Allahun dhe për mue si profet.